ideja është që filxhanin fundit nuk e di, kanë disa njerëz dhe deli kemi kuptuar që ka disa dhunti të parit në filxhan, disa figura që i sjaronte. Jo, po shkove, po ke ndet në gradë e lagjes të thotë Flavio të ky filxhan i er. Por nuk e di. Edhe ti do të vinë te psikologu. Ka shumë filxhan sa ka xhiro. Sa i mirë, edhe Blend nuk e di nëse do i dali llafi. Un jam në pritje. Ke shkuar ndonjëherë tek ta fallxhorët fallxhorë? Kemi shkuar. Ne kemi qenë një grup në universitet, kemi qenë rreth 4 veta dhe kemi bërë një eksperiment. Kemi shkuar në shumë vende të ndryshme. Nëse ishim 4 veta tek një fallxhore, 2 patjetër do dilin me sy dhe i thonin që ti ke një procedurë tjetër për të bërë dhe dy të tjerë na lexonte fatin për provimet ose si do na shkonte. Po dilin këto provime? Urdhro? Dilin këto provime? Shikoj, domosdoshmë blendi herë se ajo nuk do ta tërkoj, më fal. Këto shikoni finxhanin për provime, thoshe do e mosh, të paguosh edhe nga 300 euro për provim. Edhe e mershin. Jo, jo. Kupton do të thotë. Sidomos po nuk lexove. Nuk të thoshte ai për shembull që do ish provim do marrësh nga 4 në 10. Po ka ndodhur edhe kjo që do marrësh edhe nga marr 4. Por e bukura është në çdo fallxhore që ne kemi ndryshuar, të të katërt që ishim, çdo njëri nga ne ndryshon. Donjëherë dilja unë me sy, që isha me sy dhe ishte procedura nga 150 euro. Tre procedura shkonte 450 dhe pastaj ato ka një shablon të tyre dashur. Po, në 10 veta njëri do të qelloj që do të dalë, kupton? Njëri do të dalë që do bësh aksident apo do bish ti. Dhe ky ka qenë eksperimenti që ne kemi bërë dhe kemi parë. Unë besoj që përveç ata vajza të cilat besojnë shumë në fe, nuk ka vajzë. Jo vetëm në Shqipëri, kanë gjithë botën. Në gjithë botën. Ka njerëz që kanë Ama Bles për të mos thënë që është majorancë njerëzit që kanë. Nëse do kishim përgjigje eksakte, nuk do ishim këtu që të shpjegonim edhe të Ama unë duhet të debatonim. Dua të citoj edhe diçka shumë interesante, në programin tim që shpesh ftoj edhe figurat politike të shqiptare, unë kam dëgjuar thashë theme se jo vetëm ne, jo vetëm njerëzit e thjeshtë shohin filxhan dhe shkojnë të bëjnë magji, por shkojnë dhe politikanët shqiptarë të bëjnë anë që... A di politikanët... A dërme një ratë në gjithë... Dhe një të cituar... Po more listën e parlamentit, gjusma e parlamentit nuk e kalon shkollën e mesme. Po dakord... Kamu një falxhora ti nga ndërmënë... Unë duha të citoj ditë ka një nga... Valbona, se ti i merë vetëm kur flasin, vëri një në test me shkrim. Vëri një në test me shkrim, po kaloi gjusma e parlamentit Shqipëris testin. E fillon me gërmë madhe, pashon me... Dhe për marketing falxhore, dhe kanë marketing falxhore. Unë ka pas njerë njëri, poli 10 minuta në kuptu pas gjë. A mund të citoj ditë qka... S'kishte pik dhe presi, me si kanë të fa. Qfar më ka rëfyër një nga politikanët për një politikan, ishte që tek një falxhore për të bërë magji, ishte një dry, një fije peri, dhe në letër që shkrueshe, sa herë që kryetari të tret, a i duhet përgjigjet gjithmonë po. Aaa! Si që kjo ishte më bukura. E gjithave. Unë e kam dëgjuar dhe më zhdukur Po nga këto që ke parë vetë, kusht ka dalë? Urtro? Nga këto që ke shkuar ke parë, ka dalë në njëra? Mua nuk ka dalë asë njëra me thënë të drejtën, sepse po të më kishe dalë, do isha martuar, fejuar, do kisha ca fëmi në përshëm. Mos e kipish më fara, më mirë. Sepse gjithmonë më thonin, do fejohesh, do martohesh, do kesh një tarë me jashtë Shqipërie, unë e kam gjithë tarë me në tusë Shqipëri dhe asgjës më ka dalë. Ti është ka shë një eksperiment i bërë nga kërëgjiteti. Laura, qëfar kërkojnë më shumë njerëzit që vinë? Bora nga Amerika tha kryesisht pyesin për dashurinë, në Shqipëri kush është gjëja kryesore që pyesin? Unë për çudi, kur kom filluar fillimet e mia, kom prit që shumicën e klienteve kom i pas femra. 70% i kom meshkuj. Po meshkuj, 70% meshkuj.